Presidenti Amerikan Donald Trump tha se do të shpallte tarifën për gjysmëpërçuesit e importuar gjatë kësaj jave, duke shtuar se do të kishte fleksibilitet me disa kompani në këtë sektor. Premtimi i presidentit do të thotë se përjashtimi i telefonave inteligjente dhe kompjuterave nga tarifat e tjera reciproke ndaj Kinës ka të ngjartë jetë shkurtër pasi Trump kërkon të ristartojë tregtinë në sektorin e gjysmëpërçuesve. Ne donim ta thjeshtonim atë, sepse ne duam të prodhojmë çipa dhe gjysmëpërçuesit tanë dhe gjëra të tjera në vendin ton, u tha Trump gazetarëve në bordin e Air Force One derisa po udhëtonte për në Washington nga prona e tij në West Palm Beach. Trump nuk pranoi të thoshte nëse disa produkte si smartphone-ët mund të përjashtohen, por shtoi: "Duhet të tregojmë një fleksibilitet të caktuar. Askush nuk duhet të jetë kaq i ngurtë." Më herët gjatë ditës Trump njoftoi një hetim tregtar të sigurisë kombëtare në sektorin e gjysmëpërçuesve. "Ne po hedhim vështrimin nga gjysmëpërçuesit dhe tërë zinxhiri i furnizimit të elektronikës në hetimet e ardhshme të tarifave të sigurisë kombëtare", shkroi ai në rrjetet sociale. Shtëpia e Bardhë kishte njoftuar përjashtimin nga tarifat e larta reciproke të premten, duke krijuar shpresë se industria e teknologjisë mund të kursehet në konfliktin e përshkallëzuar mes dy vendeve dhe se produktet si telefonat dhe laptopët mund të mbeten të përballueshëm. Megjithatë, sekretari i tregtisë së Trump, Howard Lutnick, më herët të dielën bëri të qartë se produktet kritike të teknologjisë nga Kina do të përballen me tarifa të reja të veçanta së bashku me gjysmëpërçuesit brenda 2 muajve të ardhshëm.